Nisma globale COVAX synon të shpërndaj brenda vitit 2021 2 miliard doza për 92 vende me të ardhurat e ulta. Kjo strategji synon të vërë nën kontroll me shpejtësi pandemin, të shpëtoj jetë dhe të rikthej në aktivitet ekonominë globale, bazuar në parimet e të drejtave të njeriut për proporcionalitet dhe në provat epidemiologjike nga pandemia. Shtetet e Bashkuara u futën në nismën COVAX më 21 janar, kur u rikthyen në OBSH. Presidenti Biden ritheksoi mesazhin të njëjtën. Jemi riangazhuar me Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Në këtë mënyrë krijojmë një përgatitje më të mirë globale për t'u kundërvën COVID-it, si dhe të parandalojmë pandeminë në të ardhmen, sepse do të ketë edhe të tjera. Presidenti Biden ndryshoi kurs nga pararendsi, i cili u tërhoq nga OBSH-ja në korrik 2020. Ata nuk realizuan reformat shumë të nevojshme që ju kërkuan të bënin. Por administrata e presidentit Biden nuk ka ofruar shumë hollësi për përmasat e angazhimit amerikan, përveç fondit prej 4 miliard dollarësh që miratoi Kongresi në dhjetor për aleancën e vaksinave Gavi, një ndër bashkëdrejtuesit e COVAX-it. Kemi ritheksuar angazhimin ton ndaj COVAX-it. Për sot nuk kam të dhëna të tjera për t'ju ofruar për fondet. Për të përmbushur objektivat, COVAX-i thot se i duhen 4.9 miliard dollar përveç 2.1 miliard dollarëve që ka grumbulluar deri tani. Kjo nismë ndeshet edhe me mungesa vaksinash, pasi vendet më të pasura blejnë sasitë e prodhuara për popullatën e tyre. COVAX-it janë premtuar 40 milion doza të vaksinës Pfizer-BioNTech, por vetëm 1.2 milion janë të disponueshme për 3 mujorin e partë të 2021-shit. I bëjmë thirrje çdo kompanie farmaceutike të prodhoj doza shtesë që të jenë të disponueshme sa më parë për të garantuar një shpërndarje proporcionale. Përveç vaksinave të Pfizerit, COVAX-i do të shpërndaj 336 milion doza të vaksinës AstraZeneca në 6 mujorin e parë të vitit. Flitej për vaksina që ishin të disponueshme dhe ata filluan të bëjnë planifikime për shpërndarje në vende të ndryshme. Nuk ka mbaruar ende procesi. Do të shohim një shtim të shpërndarjes së vaksinave nga COVAX-i, që ka të ngjarë të mundësoj vaksinimin e 3% të popullatës, por me një objektiv edhe më të madh për 20% të popullatës. Ka shpresa që me këtë parashikim fillestar të COVAX-it, vendet me të ardhurat të ulta të fillojnë hartimin e strategjive për vaksinim, përfshirë masat për magazinim, shpërndarje dhe fushatat për të luftuar rezistencën ndaj vaksinës.